transmeton Imam Bukhariun Sahihun e tij dhe Imam Ahmedin Musnedin e tij, ku pejgamberi Allahut e kish zakon në mëngjes kur u kthen te gaxhemati, i pyete ato dhe i thonte: a ka po dikush prej jush ëndër mbrëm? Nëse shifte ki dikush ëndër, pejgamberi Allahut ja komenton. E thonë Semurat ibn Jundeb transmeton një ditë prej ditëve, na i fali i pejgamberi Allahut namazin e sabaut dhe u kthi ka xhemati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha: cili nga ju ka po mërëm ëndër? Tha: s'kish po as njëri nga ne. Tha: unë e kam po një ëndër. Tha: për ata ulni mos lëvizni, do t'ja dëftoj ëndrën që e ka po. A keni dëshirë të ndëgjonim ëndrën që pejgamberi Allahut e po? Ko ëndrat e pejgamberëve janë hak, janë të vërtetë. Ëndrat e pejgamberëve nuk ka hajgare në to. Tha brom, tha por sa rosh me fleta, erdhën di njerës, ma në gjithën për kraj, njoni gjallë, njoni në majtë dhe më gritë. Tha thanë hecë. Tha hecë. Heca deri sa arrita me një shkretin, tha i pash di njerë të quditsh. Tha njoni i shrin kokër shpinës. E qetri tha e kishë morë, një guri sa koka e ti, edhe i mshon të në kokë, deri sa ja qanë të kokën dhe të rrund i dilëshin njashtë. Tha pasaj të rrund kër dilëshin njashtë, tha u rotollon të guri i lartë dhe shkon të kita more apet, kja tha e kokë. Tha kur u këthen të tha koka, u këthen të si qka qenë, apet jam shon të kokë. Ja thënë të kokën ati, deri sa, tha unë e që ditë, dhe thash subhanallah, qëfar janë këto di njerës të në hecë mos pytë, hecë. Hec mos pyt. Tha hec. Tha deri sa kalova pran di njerëzve prap të quditsh. Tha njoni prej atinve e kish një hekër që ja kish fut ati në goj dhe ja qanë të gojën deri të vesh. Pastaj e mirë të atë hekër, ja qanë të hunën deri të vesh. Pastaj ja qanë të sinin e gjallë deri të vesh. Kur janë nisë dilë kenonën e qëtë, ja qanë të gojën hunë dhe sinin, ta këto rëgulloshin në vazhdimisht vepron të me ta. Me një transmitim thamë, e pash një njeri që e gushdon të me gushdasit e ati, ja gushdon të ati vesh dhe ja gushdon të gojë. Dhe kjo është mërë me dhe subhanallah, që ka janë këto njërës? Tha hecë mos pitë. Tha hecë. Tha deri sa arrita me një vend, tha e posht një furë e madhe. Furë, tha posht ishte me zjarm e gjon, e lart ishte e ngusht. Në ta kishte zjarm të madhe, zjarmi i mirë në mesin e tyre, tha kishte meshkuj dhe femra lakuriç. Që zjarri ngrit të lart, thosh në dulën prej furë, pastaj u nalt ke zjarri dhe bishin ato, në e transmitim tha, erën të cilën e kam nuhat, s'kam nuhat një jetën time erë më të ndoqë. Sikur era e nevojtoreve, Allahu na rujt. Pyta për i thash, kush janë këta që ka shpune atyre, tha hecë më zbyt. Tha hecë a deri sa arrita pra një lumi. Tha lumi e kish në gjirën e kuqe si gjokë. Në skajtë e lumit, ish ullë një njeri, kish grumbullu një grumbull gurë. Në mesin e lumit, tha në tonë të njeri të në tonë të që të delë prej këti lumi. Kur arrit të afer bregut që të delë, tha ki e gjunte me gurin goj dhe e përplaske qitë në venin kuke. Prapu përpichk. Tha pyta dhe i thash, kush janë këto? Tha hecë mos pyta. Tha hecë a deri sa arrita me një kopsht. Tha e pas një kopsht, kopsht ma të bukur në jetën time s'kam pa. Dhe në mesin e kopshtit, tha ish një dëru i madhë, ish një pem e madhë. Në skajt të kësaj peme, tha ish një njeri i madhë, tha ngrita kokën që asho ftyrën, tha aq i madhë që si apash kukë. Dhe përreth ati tha kish fmi të cilët lozhin,
edhe i pash disa fëmijë që lodhin mes dilumejve. Tha i pyta këtoj dhe i thash kush janë, çka janë këto fëmijë? Kush janë ski njeri? Çka janë ki kopsht dhe ki drojnë? Tha natës mos pyt. Tha pastaj në skajt e kopshtit, tha e pash një zjarm të madhë. Në skajt e zjarmit, s'kam pa fitir më të shëmtuar dhe më të frikshme dhe më të trishtueshme. Zjarmi aq i madhë, ki ala ma shumë edheske. Dhe pyta dhe i thash kush janë ski njeri? Tha në hip në bejmë edhe mos pyt. Tha është punë se në hipi, tha do të ndimojmë do t'ipsh. Tha kur hipa mpejmë, tha e pash një shtëpi, e pash një pallat, tha kur asi pallati s'kam pa. Në mesin e këti pallatit pash pleq, pash të rin, pash gëra dhe pash fëmi. Pastaj tha më nxerën ka ki pallat. Tha pastaj më tha në hip me një pëjmë qeter ma e mrekulloshme se e parë. Dhe e pash një pallat më të mrekulloshëm se i parim. Tha në ta pash pleç dhe pash të rin. Pyta për këto mirë po nuk më dëftuan tha në hec. Heca deri sa e pash tha një qitet. Qiteti tha ish i rrethëkuan me mur. Qiteti tha ish i rrethu me mur. Muri ish i xhidum. Një tull dukati, një tull argjend. Mori i rrethëkuar me dukat dhe argjend. Arritëm të dyert, trokitin në der, i hapën der. Kur hapën der, tha i pash disa njerëz, gjisa e trupit, gjisa e fitirës e rregulluar dhe gjisa e fitirës e shëmtuar. Dhe në skajnë të kësaj dere kishtë qenë një lumë, tha i bardhë si kur qumështi. Dhe por sa hapën derë dhe u pon këto njëri, tha në hedhë në vetën në këtë lumë. Tha hedhë në vetën në lumë, kërë ngritën nga këti lumi, tha shëmtimi i fitirës e tiri ishte regullu. Edhe pas një pëket palat, tha, lakmova të inë ta, e këta të dimë than, jo, mos hi këtu, po shiqo lartë. Tha kur shiqova lartë, tha si kur me shiqu në rejë, tha e kam po një palat që nuk di si t'ja përshkruaj. E këta të ditë thanë, a e shef këtë pallat lartë? A e shef këtë dhe në kanë? Tha këa është pallat i ytë, këa gjennetu adënë, këa pallat i ytë, i thashë me lejoni të i? Thanë, do të hishë mirë, po ende s'ka arkoa që të hishë në da. A më për të hinë, ke për të hinë. E pas thaj më thanë, a ke dëshirë të dëftojnë për ata që i pave gjëtë rrugës? Thashë po, thanë dë gjohë. Sa i përket parve të cilën e pave njoni, i shtrim në shpinën e ti, dhe ju thënë të koka ati, ashtë aji cili flen nga namozit. Koa namozit e sabat, ko dhe venem, aje për parësi namozit, jastik i ti shëndërohet në guri dhe i thejet kokë. Nuk flet pejgamberi Allahut për ata jo namazlit, flet për namazlit që janë neglijën dhe i namozit të tërë. Pra është a i cili ka morë ka Kur'an i kerimi këpal din të lezën Kur'an mirë për notën flen, nuk vepron me Kur'an ditën. Në transmitim thot, kam sun nga Kur'an i kerimi e din fen, e din haramin dhe halalin mirë për nuk e zbaton gjatë ditës, me në transmitim thot, është a i cili flen në kohën e namazit. Pra nuk i përgjigjet muezinit, thandëshkimi ti në varë. Derin ditën e kiametit do t'jetë në këtë formë. Ndëshkimi ati në varë, derin ditën e kiametit i thet koka vledhët të ndërshëm, deri sa të rumë të dalin nga koka e ti. Cili ka mundësi të përjeton këta edhe të mos të këtë dërtë? Ndëshkimi derin ditën e kiametit, e ndirjet në këtë kiametit, edhe ndëshkimi edhe ma i ashë për Allahu në rujtës. Ka se thot pejgamberi Allahu ndëshkimi ma i letë në gjenem, a kini dëshin me dit, cili e ka ma letë në gjenem, thënë ponja Rasulullah, tha Ebu Talibi. Mos me pas qenë unë, tha do të kishë qenë në fund të gjenemit, mirë po për shkak ndimës që e ka bo pejgamberi Allahu, edhe pse nuk del kur nga gjenemi, tha ashtë si për faqën e gjenemit, ko zjarri ja prek themërën i vlon të rurit. Këta nuk e ka jo namazliu vëllahi. Namazliu në fund të gjenemit,
siç ka thon Allahu Azza jo namazliu në fund të xhenemit, siç ka thon Allahu Azza jo në Kur'anin Kerim, kur diskutojnë banor të xhenetit me banor të xhenemit dhe i thojnë ma selakakum fi saqar, çka ju çaj juve në fund të xhenemit, qalu lam nakum min al musallin, tha nuk kemi qenë të kujdesshëm ndaj namazit, para ta jemi në fund xhenemit. Allahu na ruajt. Kush fëton atë? Prej kujt shpreson atë? Kush ka mundësi që të nxjerrë pe atë? Rregulloj raportet sot me Allahun Azza wa Jall. Pendohu për ikjen e namazeve dhe betohu, jepja premtimin Allahut që kur nuk e lë namazin. Për shkak se ajo që pret, pret do lëhet të ndershmat e të mërshme. Kot se agjeron, kot se jep zekat, kot se sillesh mirë, kot se ban mirë. Zemra e mirë është zemra e cila Allahut i ban namaz. Kja është karari Allahut Azza wa Jall. Ai që ne ka kriju zemrët tona, ai din se cilët janë zemrët e mira. Zemra e mirë a vetëm zemra e namazliut. Kja parim, kja parim shëriatik, kja parim hinor, që Allahu e din që ka kriju. Ela ja'lemu men khalak, wa huwa al-latif al-khabir. A nuk e din Allahu që ka kriju? A ti nuk im shefët asisen? Kishte i pari që i thejet koka. Kush është ai cili i qatë goja dhe veshi dhe huna vleo të ndërshëm? Janë zotnit e portaleve bashkohore. Për kilikime gënjejnë, për dicend gënjejnë lajme të rrejshme. Janë ai cili del pe i shtëpis apo që ndronë dhe në shtëpin e ti, gënjejnë u ledhët të ndërshëm, e mush dënjohen me gënjeshtëra vetëm për shka klikimeve. Kido janë ata të cilët Allahu Azza wa Jall dërën ditën e kiametit, nëse nuk i pendonë Allahu në varën dhe shkohen me qarje në veshit dhe hunës dhe sive dhe gojës e tyre. I gënjejtët umetin, ja unë bën kohën njerëzve, do të ndëshkoni tek Allahu Azza wa Jall për këto gënjeshtra që i shpikni edhe për këto gënjeshtra që i banim. Kush ishin ata në forë, janë zinat qartë, Allahu në rujtë. Ata të cilët duke kanë në rujtën moralin dhe nderin e tyre. Thot për jamëri Allahut era e tyre në dit i ven atyre, si kurse me kalu pra në veceve publike Allahu në rujtë, për çka këse nuk e kanë në rujtën ata nderin. Nderi vlelë të ndërshëm, as i qëmuar të këllahu Azza wa Jall, për atë Allahu Azza wa Jall e ka bo të qëmuar dhe ja ka ndalu muslimonit që të cenon nderin e vlavit dhe vetë. E ka rujt Allahu Azza wa Jall, ja ka rujt nderin, ndërsa kimeve dhije, ash a i cili e ka cenun nderin e vetë, për atë ndërshkohet nderin ditë në kiametit. Kush ash a i cili në tënë të në lomë, janë kredet gjitë, janë kamat gjitë, të cilët e hajnë dhe e pinë gjakin e njerëzë. Për dhe krizat bashkohore vlelë të ndërshëm, nuk janë për shkak luftës e Ukrajinës, as nuk janë për shkak koronës. Krizat bashkohore anë rezultat i kamatës dhe kreditit. Krizat të cilët janë thellu me të madhe dhe thellon, janë rezultat i kamatës, nga se të pasurit tentojnë të përfitojnë duke nejt në koltukët e tyre. Papunësia e madhe asë rezultati ka matët dhe kreditit. Pra të Allahu Azza wa Jall ka shpall luft të gjithë atinve të cilat morin kredit, apo japin kredit, apo ndërmjetësojnë për kredit, apo japin qira lokalin e tyre për bankat të cilët japin kredit. Allahu Azza wa Jall ka shpall luft të gjithë atinve. Për këtë arsye, a ke po dhe një kredit gjitë që ka përparu? A ke po dhe një kredit gjitë që është rahatu? Ska rati, ska vledhë të ndërshëm për deri sa ne jemi në luft me Allah. Hek dorë për jasoj, përmisohet gjendje ekonomike dhe lirohen gjithashtu çmimet nëse ne i rregullojmë raportet me Allahun Azza wa Jall. Për atë Omer ibn Khattabi thënte, mua e as pak së më intereson çmimet a lartësohen apo ulen, une nuk ko preokopona me ngritjen dhe me uljen e çmimeve, mirë po une e baj një lutje, një dua. Nëse Allahu ma pranon këtë dua, nuk ka problem edhe nëse ngriten çmimet, cila ishte duaja Omerit. Tha Omeri, lutë në Allahut Azza wa Jall,
që natë të cilën Allahu ma ka përcaktu, më ka dhonë risk, Allahu të m'jape bereqet në ta. Për këtë arsye, disa vlezër të në përëndimi që ditën me neve që ishë pojetoni, sa i merë 70 euro, sa i argjon 300 euro, pika se di. Ka prej atinve të cilët pesantari jetojnë vetëm me socialë. S'po thamë që i mila këmu ato, s'po thamë që mos mu kujdes për to, mirë po anë shudi, ka njerë të cilët të ardhura kanë shumë pak, mirë po mbjetojnë, ndërsa ne keni vlezën përëndim, 5 roga e hinë tha, s'na qëtë mui mui. Mboshim për me ardhë duhet me inë kredi, për me shku në dete duhet në kredi, për me ble një telefon në kredi, për me ble një kërë duhet me ble me kredi, për çka 5 roga vinë nuk ka bereqet dhe vledhët të ndërsh, për ata në lutjë Allahu që Allahu të jape bereqet, riskun Allahu e ka cakto, mirë po bereqeti nëse e shoqëron ata, ash bol edhe nëse an pak në numër, ash bol se të mjafton. Kush ash aji cili e dheske gjene, e dheske zjarmin e madhë, tha ki ash maliki që Allahu e ka bo kujdestar të gjenemit, kush ishin ato fëmi dhe kush ish ash njeri kishte Ibrahimi a.s. Fëmit janë fëmit e muslimanve që vdesin, pas e me hin moshën madhore, kujdeset për to Ibrahimi dhe Sara, e pyetën pejgamberin Allahu dhe i thanë, ja Rasulullah, në mesin e fëmijëve, a ka dhe fëmijë të jo muslimanëve? Tha po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është një mëdhëb Imam Buhariu që thotë se dhe fëmijë të jo besimtarve shkojnë direkt në xhenet. Ndërsa disa thojnë se fëmijë të jo besimtarve sprovohen në ahiret e ata që e kalojnë provimin shkojnë në xhenet. Ndërsa fëmijë të muslimanëve, elhamdurillah, të gjithë shkojnë në xhenet. Allahu azze wa gjell në bon prej atinëve të cilët i kanë përcelë fëmijët e tyre para mosësh madhore, ti kenë fëmijët që ti presin pran dirve gjennetit si që kanon hadithet pe nga merit sallallahu alisallam. Kush ishte ajo dhomë që kishte gra fëmijë dhe pleç, kjo ishtin dhomët e gjennetit. Kush ishin ajo ajpaj palat ma i lartë që nda kishte pleç dhe të rinë, than janë shehidët e ummetit. Kush ishin ata të cilët i kishin ftyrat e deformuara, se janë musliman që i kanë njollos vetën e tyre me gjunohet dhe kanë shku të Allahu para se të pendohen. Allahu azze wa gjell ja falë gjunohet atyre, për deris Allahut azze wa gjell nuk i kanë bo shirkë, për deris Allahut nuk i kanë bo kofër. Lusim Allahun azze wa gjell që Allahut të naban nga namazlit, të naban të kujdesëm në namazin tonë, që jabmi hakun namazit, të jena të përkushtuar namazin ton, ti për ulmi Allahu si që të konë për ulja Allahu subhanu wa ta'ala.